Ditë më parë, policia e Kosovës realizoi një operacion në veri, ku me qëras konfiskoi sasi të madhe të armatimit në pjesën veriore të vendit. Nga armatimi prezentuar që është gjendur në veri, ka armë të gjata, të kalibrave të ndryshme, pistoleta, granata dore e tjerë. Zëvendës drejtori policisë e Kosovës për rajonin e veriut, Veton Elshani, ka thënë se në kuadër të aktiviteteve operative në bashkëpunim me AKI-n, kanë arritur të identifikojnë disa lokacione ku ndodhi armatimi i fshehur nga ish-pjesëtarët të mbrojtjes civile dhe pjesëtarë të tjerë të grupit terrorist të Banskës. Lokacioni i parë ishte në veri të Mitrovicës në afërsi të Tre Rokaqejve, ndër lidhjet me personin në kërkim, Marian Radojevic, ndërsa lokacioni tjetër është në rrugën Qeta Minatoreve, në veri i Mitrovicës, që ndër lidhjet me subjektin në kërkim, Zharko Çetković. Në lokacionin e parë janë gjetur tri armë të gjata, AK-47, 4 karikator me 60 fishek, një krehër me 11 fishek, një këllëf revolveri, një çantë ushtarake, ndërsa në lokacionin e dytë janë gjetur një rri brezi me 25 fishek për armë gjuetie, 23 fishek për armë gjuetie, pistoletë të me një karikator me 8 fishek, 28 fishek për armë të gjata, 10 krerë me fishek të armës të gjatë, 99 fishek, një kuti me fishek, 4 pastrues të armës, kuti me lënë të dyshimt.